Islami në përmjet haditheve 7 Ushqyërja Moslimani është i matur në ushqim Duke unë bështetur në eksperiencen që kishte I dërguar i Allahut theksoj se ngranja e hurmës pa pjekur Nuk do t'ishte e mirë për alion Duke të reguar sa i rëndësishëm është ushqimi për shëndetin e njeriut Jeta e shëndetshme është e lidhur ngusht me ushqimet dhe ujin që konsumon njeriut Një musliman ushtimin duhet ta pranoj si një loj adhurimi dhe tjetë falenderuës nda i zotit të ti për këtë mirësi që i ka dhenë, duke e ditur se ushtimi do ta andihmoj në adhurime dhe në punën e ti. Nuk është e përqyëshme për një musliman që të ushtjet vetëm për të dëfryer ose të ambush të makun duke u bërë rëbi o reksit të ti. I dërguari i Allahut pa që qofë në ka thënë, besimtari kur ushtjehet, ushqehet me oreksin e një stomak, ndërsa jo besimtarët kur ushqehen, ushqehen me oreksin e shtatë stomakve. Si në gjdo pun tjetër, edhe në ngrënin e ushqimit, duhet të shmangemi të i kalimi të masës dhe të jemi të matur. I tërguari i Allahut jetonte në një mjedis ku konsumoheshin kryesisht dy vakte në ditë, në mëngjes dhe në mbramje. A i ka theksuar në e darkës që njëriju, të mos humb fuqinë e trupit, edhe në të njëjtën kohë urdhëronte konsumimin e ushqimeve të duhura. Për këtë shkak i dërguar i Allahut paqja qoftë mbi të, nuk e ka pëlqyer agjerimin gjatë udhëtimit dhe pasi ka vërejtur dobësimin e njerëzve gjatë udhëtimit, ka urdhëruar që ta prishin agjerimin. Megjithatë, i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të, është mangur prej ushqimit të tepërt dhe është përpjekur të krijoj ekuilibër gjatë ngranjes së ushqimit. Sugjerimi i tij për etiket të drejtë gjatë ngranjes është shprehur me këto fjalë: Njeriu nuk ka mbushur e më të keqe se sa stomaku i ti. Me gjithë disa kafshata janë të mjaftuashme për lakimin e trupit të ti. Në kjovë se do të mbush stomakun, A tere le ta mbush 1/3-ën me ushqim, 1/3-ën tjetër me ujë dhe 1/3-ën tjetër e leta lir bosh për frymëmarrjen. Me këtë i dërguari i Allahut ka theksuar se ngrenia e tepërt nuk i jep fuqi njeriu, por kundërzi e bën sëmtuar. Eksperienca njerëzore me kalimin e kohës ka treguar se ngrenia e tepërt ndikon negativisht në mendjen, trupin, shpirtin dhe në lvizjet e personit. Paraqitja e sëmundjeve të ndryshme nga mbushja e stomakut pa masë dhe dëmet që vinë prej ushqimit pa kontroluar i bëjnë më kuptim plot e kshilot e të dërguarit Allahut pa që e qofën bitë. Personat të këtë cilët vërehet dembelizmi, mpirja, plogështia dhe trashja e tepërt janë ata që nuk kanë kujdes në ngrënje dhe pirjen e tyre dhe që hanë gjithë shka që u kujtohet. Në Kur'anin fisnik është ndaluar hargjimi i tepërt dhe ekstremizmi në ushqim, dhe në të kohë Allahu i lartë madhruar ka njoftuar se nuk i do ata që e teprojnë. Islami ashtu si që nuk e arsueton hargjimin e tepërt të ushqimit dhe e vlerëson si ekstravagans, po ashtu nuk e shetë pëlqyëshme për buzje në mirësive të Allahut. Në këta aspekt, Mund të përmendet edhe këshilla e të dërguarit Allahut në pastrimin e gjërave që kanë mundësi të pastrohen. Madje as edhe një copë buk nuk është e preferuar që të hidhet. I dërguari i Allahut paqja qof mbi ta nuk e ka parë rrezikshme pastrimin e ushqimeve dhe përdorimin e pjesës ngjelur, e cila është e pastër. Hedhja e ushqimeve që rrezikojnë shëndetin e njerëzit nuk duhet futur në kategorinë e harxhimit pa kontrolluar. Ambalazhet e produkteve ushqimore duhet jenë të jenë veçanërisht të pastra. I dërguari i Allahut, paqja qofshë mbi të, hurmat që janë shërbyer i ka kontrolluar duke i hapur hurmun që të shohë mos është e prishur, duke e kontrolluar ushqimin. I dërguari i Allahut ka kërkuar kontrollimin e pastërtisë e enëve të ujit dhe qumshtit dhe mbylljen e grykave të tyre për të mbrojtur përmbajtjen e tyre. Në të njëjtën kohë, kam daluar përdorimin e enve të bëra duke e gdhendur drurin dhe en që janë përdorur për pije alkoholike. Edhepse në shikim të parë të pranohet si veprim individual, ka edhe për masa shokjerore. I dërguar i Allahut pa që e qofë të thotë, ushqimi për një person është i mjaftu e shëmë për dy persona dhe ushqimi për dy persona është i mjaftueshëm për 4 persona. Dhe ai për 4 është i mjaftueshëm për 8. Në një transmetim tjetër thuhet. Ushqimi për një person është i mjaftueshëm për 2 persona, dhe ushqimi për 2 persona është i mjaftueshëm për 4 persona. Sipas kësaj, nuk është sjellje e mirë të harohen nevojtarët dhe të hahet ushqim vetëm duke u treguar kryelart dhe egoist. A i e ka konsideruar detyrim, përgjigjen pozitive ndaj ftesave për të ngranë bashkarisht, dhe ato bankete ku nuk marim pjesë të varfrit, por vetëm të pasurit, i ka konsideruar si vaktet më të këqia. I drguar i Allahut pa që qofën bita. Na bënd të ditur se rrugët e punëve të mira i janë të shumëta, dhe ka rekomanduar të shtohet u gjatë përgatitjes e ushqimit që të ketë mundësi të ushqehen edhe fqinjën. A i ka bërdua duke i inkurajuar njerëzit për bujeri dhe i ka përgëzuar me lutjet e angjive ata që u shërbejnë misafirve. Ata që hanë dhe nuk ngopen i ka rekomanduar të hanë bashkarisht dhe ushqimin të afillojnë me bismila, duke e quatur këtë begatit ushqimin. Në këtë mënyrë brenda familjes dhe shoqëris, ushqehet bashkimi, barazia dhe vlerat e përbashkëta miqësore në ditë të sotme, ku individet e shëqërisë bashkohen vetëm në mbramje, është shumë e rëndësishme që të ahajt bashkarisht. I tërguar i Allahut pa që qofë në bitë, nuk e ka përqyër në e qepës, hudrës dhe prasit, gjatë ditës përshka se era atyre mund të shqetsoj të tjerët, por as vet nuk e ka preferuar në ngrënin e tyre. I tërguar i Allahut pa që, që qofë në bitë, kër u shpërngull në medinë, Për një kohë ka qëndruar të shtëpia e buë e jubel e nësariut dhe e buë jubi i ka shërbyer ushqimet që janë gatuar në shtëpi. Një dit, e buë jubi pasi e kishte kuptuar se i tërguar i Allahut nuk e kishte ngrën një ushqim me hudhër, e kishte pëtur a mos val ishte e ndaluar hudhër, por i tërguar i Allahut ishtë përgjigjur duke i thanë, jo, po për shkak të erës që ka nuk e përqejë. E bua ju bishtu i se edhe a i nuk e pëlqente atë që nuk e pëlqente i dërguari. është më e preferuar që këto ushqime të hajnë mjë ku nuk do të shqetsoheshin të tjerët, ose duke marë masa eliminimit aromave të tyrë. Gjarja që ndodhi në vitin e tetë hijri tregon në mënyrë të qartë që ndrimin e të dërguarit Allahut ndaj hudrës. Rëthimi i hajberit kishtë mbaruar me fitore e muslimanve. Gjatë këti rëthimi, asabët hasni në vështirësi për gjetur ushqim dhe gjatë këthimit për në Medin, kishin kaluar pra një fushë me hudra. Për shka këtë uris, kishin grën hudra dhe shkuan drejtën në gjëmi. Pas tyre hyri i dërguar i Allahut i cili e nuk erën e rënd të hudrës dhe tha, Kush hanga kjo bim me keqe të mos vinë gjamië? Më pas dhe gjoj se asabët ishin duke përshpëritur se kjo bimu bë haram. Prandaj tha, o ju njerës, nuk po ndaloj një gjithë të cilin e ka lejuar Allahu i lartë madhëruar, por unë erën e ksej bime nuk e dua. Shiet dhe orekset janë të ndryshme, por disa sahabë përshkak se i dërguar i Allahu t'i dante dhe i hante disa gjellë dhe pronin si a i dhe nuk u afroeshen disa ushqimeve që a i nuk i dante. Kjo ishte një çështje personale e tyre. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të, për një ushqim që nuk e donte thoshte se ky ushqim nuk gjendet në rajonin ton, për atë shkak nuk e hasu. Dhe u jep të e liri pasuesve të tij që ta pasojnë apo jo atë. Madje kishte prej atyre që hanin përpara dërguarit të Allahut një ushqim që ai nuk e donte dhe nuk e hante se cili për nesh mund të pëlqej ose jo disa ushqime. Si pas trasmetimeve nga ashabët, produktet që hante i dërguar i Allahut ishin, buka për e jelbi, hurma, mishi, gjellët me mish dhe supa, ushqimet me kungull, mishi i pulës, vaju, lirit, djathi i skremuar, mjalti, ufulla, pjepri, halva, dhe disa nga ushqimet populore të asaj kohet. Për disa nga këto ushtime i dërguar i Allahut ka shprehur fjalë lavdëruese, por përveç se i shkonin për shtat shijes dhe temperamentit të ti individual, në të njëjtën kohë ishin të lidhur ngushtë edhe me shoqërinë, gjeografinë, zakonet dhe rrethin në cilin Gjdo të cilin jetonte. Çdo shoqëri krijon mundësitë e zakoneve të përbashkëta të ushtimit, duke pasur parasysh kushtet sociale dhe klimatike të vendit. Kjo në të njëjtën kohë është reguës i rëndësishëm i identitetit kolektiv të shëqëris. Duke pasur parasysh asysh urdrat dhe ndalimet e kuranit fisnik, në njërën anë, këshillat dhe rekomandimet e të dërguarit Allahut në anën tjetër, tek muslimanët duke filuar prej periudhës par, është formësuar një zakon dhe etiket ngranit. Duke unisur nga jo se gjdo ështim është një dhënti e dhuruar nga Allahu, gjithmonë duhet të veprojmë me një ndjenjë mirënjohjeje dhe falënderimi. Kurse pastërtia e ushqimit, fitimi i saj me halal dhe bashkëndarja janë kriteret të pazëvëndësueshme të formësimit të kulturës arë.